mëngjesi? Mëngjes Aldo, Eni jam. Eni, sa e zgjuar besoj, ha? Jo, zgjohem herët. Mos je pak me rrufë? Në punë. Jo, ndoshta mëngjesi. Ah, mëngjesi, ja, e me, është ndryshimi i zërit të mëngjes. Eni, me çfarë merresh ti? Unë jam avokate. Avokate, asa. Kemi komunikuar dhe herën. Ndoshta, e. Tjera, por... Kisha t'jap me një mendim. Pa tjetër e dashur. Unë të them që Jezus është virtualiteti. Virtualiteti. Sepse virtualiteti është rënë. Është qërë? Ndërsa, është e gënjeshtër. Ndërsa, për një pjesë, ndërsa realiteti i mirë apo i keqë është i vërtetë. Është ai që është. Është ai që është. Kështu që në realitet ti ke mundësi të reagosh. E qartë. Për çdo gjë. Kurse, kur je... Por je virtual, ti si të reagosh, sepse nga ana tjetër të shfaqet sikur është fush me lule, sikur është çdo gjë e bukur, dhe ti e merr për realitet atë që nuk është e vërtet. E qartë. Shumë ndoj unë, ndoshtë jo, nga gabim. Jo, nga gabim. Po ti e di shumë mirë se ti avokate dhe nuk ka përjetim gabim. Mund të ketë interpretim të ligjit gabim, po jo përjetim gabim. Se cili si mbas takatit, mendësisë dhe kutit vetë, kur i thonë. Po, shumë e vërtet. Avokate e në punë sot? Po, varet nga, për shumë, se unë merem me, jam avokate e të miturve. Edhe në qofë se tritem nga gjykata, nga prokuroria, nga përgjëja. A, je gatshme, si me thamë. Jam e gatshme, në çdo kohë, në shërbim të... të miturve, ama mi avokate me ligjin. Me këtë zanat që ke çast kanë zënë sy të veshët apo jo? Aldo, jam un para disa kohësh kam dalë në pension, po e vazhdoj aktivitetin. Mirë e bën. Kur që jam nga ato avokatet e para, kur doli ligja në vitin 1990, jam një ndër avokatet e reja. E qartë. Edhe, kështu që 40 vite, 38 vite punë. Sa e sa shere ke parë ti që ka ndodhur për shkak të virtualitetit? Oh, janë shumë. Kohën e tanishme janë shumë. Nuk ka numër. E qartë. Nuk ka numër. Qëna gjeti? Mendoj unë, nuk ka numër. Marvesh. E dashur, falenderoj shumë edhe me kratë lita. Rofsh, faleminderit. Gjitha mjë, faleminderit. Telefonata mi mëngjesi. Mi mëngjes, Aldo. Kushini nga fisni? Arbeni nga Tirana. Beno. Jo, përshëndes për emisionin. Zonë Tiranë ti sot më s'pas ke lëvizje? Po, puna jone shoferave fillon në orën 5 të mëngjesit. Edhe... Në fakt është orari më i bukur. Jo, orari më i bukur, po kur vjen ajo ora 7, fillon ora ferrit, i themi neve. E di. Sidomos për ne që qarkullojmë mrena Tiranës dhe bëjmë atë autostradën e Durrësit për ditë, si më thënë, i themi ora ferrit. Si më nga ora 7 dhe në orën 9. Ne i themi autostradë, pa jo... Thjesht superstrad, nuk është autostrad. Po, nuk është autostrad. Ajo thjesht është një rrugë superstrad, i ka ngjerë autostrad, po nuk është autostrad. E vërtet ashtu. Megjithatë, do të thonë qajmin nga Tirana. Ka dhe më keq, ka. Kush ka jetuar jashtë, kush jeton aty? E vërtet është. Ka parë një trafik në Milano, valla, që më ka ikë pedlla. Ti ke parë një trafik në Milano, un kam parë një aksident dje ke mbi kalimin Suksit. Ku më? O? Tre makina ka qurel dhe tre vajza treja që erdhen i morën në ambulancë. Qarë thudin? Nuk e di, po. Kështu që Milano mund të ketë atë, po ka disa regula ndhe kurse këtu ke ne nuk njofin as regula. Nuk i njofin se regula t'ja, po si njofin t'ja? Ja, nuk i njofin, pare, se deri sa ti je me njim kamion të masë dhe vjen tjetri me drita nga mrapa, se ku të ta qosht të gjitha të derë trajli, ti hapësh rrugën ati të çmendurit që vjen me 180 në orë, valla unë nuk e di. Megjithatë këto janë. Ore se ti njeh mirë të rrugës. Dgjoj ti njeh mirë, po ka kshu e ndalon ligjat ti ta bëmë drita nga mrapa orë çast. Po. Apo jo. Shikoj, ligja ndoshta edhe nuk ta ndalon. Jo, se kam të qartë unë, pyes vërtet, domethënë. Ka një logjik puna, në momentin që unë kam mundësi të ta hapa të dreq krahu, do ta hapse normal, thashë se unë nuk mund të krahasohem unë për shkak me një bend. Po kur unë nuk, po kur shihim, e po shiko, aty shihim. Rruga super e mbingarkuar. Kur rruga është super e mbingarkuar dhe ti ngulmon, kurse po të kesh në një emergjencë, është normale të ndezë bllokazhet. Dhe unë si shoferi vjetër kuptoj, ore ky diçka ka se ka ndezë bllokazhin. Po kur ti, pa aty shihim kur tremesh ti?
Ai që vjen 5 prama, dy ka qefin që i trego, e hapa atë, ka marrë plako për 12 minuta nga sukti, ka marrë në Tiron. E, është shmënduri. Edhe shoku që i thonë i modhi, i modhi. I thonë aty. Po pa tjetër, po pa tjetër, po mund të ketë edhe në i fyre me vete, këshu që... O, plako, mos të raft, halli, se, kush e di... Me gjitha të hajde, ma unë për temën, desa të osha vetëm diçka, dhe nuk duha t'i heqë asë një fjallë asaj që se dhe ti pak më përpara. Kjo virtualiteti në ka sile dhe realiteti në do. E vërteta, e hidhur kjo është. Duke u marrë me virtualitetin, kemi harruar shumë gjërat të tjera. Kemi harruar shkollën, kemi harruar punën, kanë harruar mileti. Nuk e di, ndosha unë jam gabim, ndosha flasë si gabim. Kemi harruar të mendojme, burë. Po, pikë së parë. E vëm vetëm në shpinë tonë, për shumë lere virtuale jashtë. Vetëm në shpinë të gjithë merën ke celulari që ke fëmitë, ti thua mi mbrëma, njëri ta kësejmë, njëri s'ta kësejmë, njëri të thotë, thomë a erë dhe tjetëri s'do së shefare. O, kur pas ka ardhur ti, e ke parasysh, këshu që, nuk e di, është një realitet, një virtualitet që në ka sjetë një realitet shumë të keqë. Me gjitha të... Ndoshta unë klas gabim, po është punë asaj pasqyre, si i zeti asaj zonjë. Kemi arruar të shofim vete në pasqyre. Pasqyra. Kjo është e vërteta. I dashur, të frenderoj shumë dhe me kratë leta. Faleminderit edhe prej të. Gjithë mirë.